Pas rreth 6 muajsh kaos, kuvendi rikthehet normalitetit. Tre komisione parlamentare, ai ligjeve, çështjeve europiane dhe çështjeve sociale e shëndetësisë, ju janë kthyer mbledhjeve me prani fizike të deputetëve. Programin për vlerësimin e nxënësve ndërkombëtar. Kjo pas 15 marsit, ku Partia Socialiste dhe Rithemelimi arritën një marrëveshje për ngritjen e dy komisioneve hetimore, njëri për dy konvencione në shëndetësi dhe tjetri për sistemin TIMSS. Në Komisionin e Ligjeve bie në sy prania e deputetëve pranë Liberishës, si Gazmend Bardhi, Dhurata Çupi apo Dashnor Sula, por mungonte Angelejda Libeaj, grupimi i të cilit është shprehur mosbesues për marrëveshjen e arritur dhe ka quajtur pazar të Berishës me Ramën. Marrëveshjet e tjera të procesit Berlinit nuk kanë ardhur. Opozitarja Jorida Tabaku drejtoi Komisionin e Çështjeve Sociale, ndërsa deputetë Rithemelimit dhe Partisë së Lirisë morën pjesë në diskutime në mbledhjen e Komisionit për çështjet sociale dhe shëndetësin. Rikthimi i normalitetit në parlament ishte teme bisedës dhe në mbledhjen e grupit parlamentar socialist, e cila u zhvillua mëngjesin e të hënës në kryesinë e kuvendit. Kryetari i grupit Bledi Çuçi u tha deputetëve se nuk ka asnjë marrëveshje e as do të krijohet ndonjë nën komision ose strukturë posaçme pas dakordësisë me Rithemelimin. S'ka asnjë nën komision apo strukturë tjetër thjesht në Komisionin e Ligjeve. Do të krijohet një mekanizëm dialogu për ligjet me 35-ta dhe ato që kanë lidhje me çështjet e integrimit evropian. Opozita u rikthye andej nga kishte ikur. Ram dakord të ndryshojmë objektet e komisioneve hetimore në konferencën e kryetarëve. Në grupin e Partisë Socialiste u diskutua për projekt ligjet e parashikuara në agendën e seancës së të njëjtës, ku pritet të kalojë akti normativ për ndryshimet në ligjin e buxhetit, projekt ligjej për sigurinë kibernetike dhe ai për gardën e Republikës. Kryesocialisti Edi Rama u fokusua në mbledhje kryesisht tek punët e partisë. Ai u kërkoi deputetëve të vijojnë punën me organizatat socialiste në terren dhe të intensifikojnë komunikimin me qytetarët në çdo zonë. Pas mbledhjes së grupit parlamentar të Partisë Socialiste, kryeministri Edi Rama zhvilloi një takim me kryetaren e kuvendit Lindita Nikolla dhe ministrin e drejtësisë Ulsi Manja. Nuk përjashtohet mundësia që në fokus të bisedës të ketë qenë amnistia penale, e cila pritet të rikthehet në kalendarin e kuvendit. Seancën e ardhshme, deri tani ajo ka mbetur pengi 84 votave, mbetet për tu parë se si do të arrihet shumica e cilësuar në vijim, mes mazhurancës dhe PD-s, apo mes mazhurancës dhe Rithemelimit.